Guri, ka pasur komente nga gazetarë dhe nga persona që janë pranë qeverisë në Greqi, të cilët thonë se ndryshimi që ka psuar në retorikën e tij qeveria në kuadër të përballjes me Shqipërinë, po themi për çështjen Beleri, vjen si pasojë e vendosjes së të gjitha provave që prokuroria në Shqipëri ka për Belerin në dorë të tyre. Pra, ka një informim të provave që prokuroria gëzon. Ke ndonjë informacion për këtë? A ka gjasa që Dendjas apo edhe pjesëtar të tjerë të qeverisë të kenë pak më tepër informacion dhe mund të ketë kjo lidhje me atë që ti më the, ka gjëra që thuhen dhe nuk thuhen? Nga momenti që u bë një takim në rang më të lartë, më së jashtë në BE, dje, dhe ndryshimi i pozicionit dhe deklaratave të ministrit jashtëm, le të nënkuptoj që të dy palët janë të drejtë për drejtë, pala greke është informuar nga institucionet shqiptare, nuk e dimë në çfarë forme, në çfarë mënyre, pra ka informacionin e plotë, dhe kjo sollet ndryshimin e deklaratës së Dendjas. Nuk e di në gazetarët kanë informacion të tepër apo mund të jenë referuar burimeve të tjera. Unë atë që mund të them është duke huhuar zotë Bibe, gazetar i Top Channel, i cili ishte i pari që deklaroi për një video që ishte për të Ministrisë së Greqisë e ambasadës greke në Tiranë, e cila, si pas ti, që këto të fakte ishin të para kontestuar, të fakte shumë të fikishme, të cilat bëri që dhe diku të filloj të zbute gjuha retorika politike dhe ajo diplomatike ka pala greke. Shet nacionalizmi në një periudhë fushate në Greqi, apo përdoret për nacionalizëm nga qeveria atje çështja e Belerit për vota? Ishte momenti më i përshtatshëm dhe një nga nuk mund të skam se ta përfendoj se kur ndërkohë që në Greqi prej 3 javësh, 4 javësh ishte një debat i nxehtë derisa u shpall si e papranueshme kandidatura e elementëve të eksponentëve të agimitar të shpallur organizatë kriminale nga gjykata e Greqisë, të cilët tentuan për të futur, për të kandiduar në këtë zgjedhje, u desh ndërhyrja e gjykatës së lartë që ta shpallte ndikshëtuese dhe jo të drejtë kandidimin për tyre. Përqindja që parashikohej që merrte kjo forcë politike, në kjo se do të ditën në zgjedhje, i kalonte të 16%. Pra flasim për një shifër shumë të lartë votuese. Dhe gjithë të votues, pa diskutim, janë në jo të gjithë, por pak në pisa maturi janë me prirje të ekstremit djathtë.